shkoa që të kalojmë tek një kronik tjetër që ka të bëjmë me një promovim të librit në Gjakov. Ati është promovuar libri Serbia krijes artificiale ruse me autor Fahri Gjara. Ky libër i cili sipas autorit përmban dokumente dhe ngjarje historike, është vlerësuar lart nga të pranishmit. Libri Serbia krijes artificiale ruse prezenton historinë e formimit të shtetit serb, mashtrimet ruse dhe përhapjen e serbizimit në përtrojet që nuk i takonin asaj. Si u krijua Serbia në vitin 1830, cilat janë gënjeshtrat ruse dhe serbët e shekullit 12, këto e shumë pyetje të tjera, historiani Fahri Gjara është munduar t'u ja përgjigje në librin e tij më të ri, i cili mbi të gjitha ka për qëllim të prezentojë historinë e shqiptarëve ndër vite. Veprime tendenciozen nga ana e serbëve kundër shqiptarëve, përveç që trajtohen në libër, u diskutuan po ashtu edhe nga pjesëmarrësit në këtë promovim. Për hudëtimin Gjarës, bashkëpritë se kush dhe tjetër. Unë po e që një manjë, dhe të futësh një manjë, zdinë se cilin dru të marrësh, atër është një manjë, besej që në këtë libër, da ta kem të pasuruar historin, apo informacionin të të cilin të. Në këtë libër, do të gjeni përgjigje të shumë pyetjeve të vërtetës të cilat e shtroi vetë autori. Rreth librit foli edhe veprimtari Niç Krasniqi, i cili si shembull konkret të propagandës serbe përmendi Oliver Schmidtin. Një lobist serb atje, që për qëllimet caktuara ka arrit ma përpara ta bëtoj një libër kundër Skënderbeut në gjuhën e përkthyer në gjuhën shqipe dhe sa në originalin e tij në gjuhën gjermane. Kjo ka arsye të veta pse ai nuk ka arrit atje me botu për 5 vite tana librin kundër Skënderbeut, sepse ata kanë kritere. Mirë po në Shqipëri me zis kanë prit me marrë botu atë libër kundër Skënderbeut. Është fjala për Oliver Schmidtin, të cilin e kem ligjërues të rregullt në Shqipëri, në Kosovë, plus antar nderit të Akademisë së Shkencave Kosovës. Ndërsa autori i librit, historiani Fahri Gjara, deklaroi se për të shkruar libra të tillë, përveç punës hulumtuese është e rëndësishme të kesh edhe guzim dhe dije rreth temës që trajton. Unë e morra atë guzim dhe e bona një libër, e cili e vrejtet edhe vetë që cilësoa si. Unë e cilësoj për vetë i kom dy krye vepra, o Roma Plistership edhe Serbia rrenë e madhe historike, pesh në droga pak titullin, po është e vërtetë. Faktet që i kam une, e që janë në libër, shumica fakteve janë në origjin slave, që kërë përmenë e kolegu, vetë serbet kanë shkru se është kom artificial, i kriju në vitin 1830. Kështu që dëshëroj që të me bashkan gjitën historiant akademikët, jo me një dëshirë që edhe ata, jo ta imitojnë parijarën, po të shkruin të vërtetën ashtu që në takon. Mjaft dhe është mjaft mo me qenë e qytetit e Serbisë. Autori Gjara pohon se për të gjitha çështjet e trajtuara në këtë libër ka fakte dhe fotografi.